Pas tekniku de Biazi, një tjetër italian zbarkon në Shqipëri. Pas dy humbjeve radhazi me Skënderbeun dhe Teutën, Sulejman Starova nuk do të jetë më trajneri i Partizanit. Lajmi është bërë publik nga klubi kuq, i cili ka zyrtarizuar vendimin pas një takimi të teknikut ditën e sotme me presidentin Demi. Në krye të skuadrës do të vi italiani Andrea Agostinelli, i cili ka nënshkruar një kontratë deri në fund të qershorit, me objektivin e vetëm fitimin e titullit kampion. Andrea Agostinelli është një emër i njohur i treningut në Itali. Në karrierën e tij të gjatë më shumë se 20 vjet si trajner, ai ka drejtuar 13 skuadra, nga cilat Ternanën, Piacenzën dhe Napolin në Serie A. Kjo lëvizje bëhet sipas drejtuesve të skuadrës nga kryeqyteti në kuadër të riorganizimit të strukturave të klubit dhe më kryesore së ndërtimit të Akademisë së Futbollit Partizani. Nga ana tjetër, Sulejman Starova do të qëndrojë në klub me detyrën tashmë të këshilltarit pranë presidentit në mbarvajtjen e të gjithë veprimtarisë së klubit. Andrea Agostinelli do të prezantohet në krye të klubit kuq në 4 janar, ditë ku do të fillojë zyrtarisht punën në krye të 15 herë kampionëve të Shqipërisë, në përpjekje për të rikthyer titullin në kryeqytet. Në betejën me Skënderbeun, që ndodhet me 3 pikë më shumë në krye të klasifikimit përgjithshëm të Superligës.